Përshëndetje të gjithëve, jemi sot në një dyqan e Ranxit dhe pikërisht në këtë periudhë festive ku ëmbëlsirat të gjitha produktet shumë kalorike janë pranë tryezave tona dhe ne hera herë se kemi edhe të vështirë për t'i shmangur ato dhe për t'i mos konsumuar, sepse kemi një tendencë goxha të madhe për t'i shijuar duke qenë se jemi dhe afër njerëzve tanë sa më të dashur dhe kur jemi pranë tyre, atëherë ne nuk numërojmë kalorik. Dhe jo më kot, në të gjitha pikat e dyqaneve në Ranxit, ne kemi produkte nga më të ndryshme, nga më versatilet dhe unë kam përzgjedhur disa prej tyre dhe do ta nisim me tahini. Në fakt, është një nga ato produktet që jo shumë njihet, ai përdoret goxha gjerë në kuzhinën aziatike, por çfarë bën tahinin të veçantë është pasurimi shumë i madh me acide yndyrore omega 3, omega 6, por ato mineralet goxha të rëndësishme. Praktikisht tahini në vetvete është thjesht një pastë susami e përzier dhe e miksuar, derisa bëhet në këtë formën viskoze të tillë, ku mund të shihet edhe pjesa yndyrore në sipërfaqe, që zakonisht keqkuptohet për një mungesë cilësie të produktit, por kjo vërteton që ky produkt nuk ka asnjë aditiv tjetër dhe faza yndyrore ndahet dhe shkon sipër. Mund të rregullohet shumë thjesht duke kthyer përmbys. Është i pasur dhe me magnez, duke qenë se magnezi është një nga ato elemente ku merr pjesë në mbi 300 reaksione të ndryshme biokimike dhe është përgjegjës për energjinë tonë qelizore. Sidomos gjatë kësaj periudhe ku ne konsumojmë shumë kalori, energjia jonë fokusohet vetëm te tretja dhe gjaku largohet nga muskujt dhe ne ndjejmë atë lodhjen tonë, atë kputjen, atë dëshirën për gjumë dhe prandaj është e rëndësishme të konsumojmë produkte të cilat janë të pasura dhe me magnez në mënyrë të tillë që ne ta rikthejmë këtë energjinë tonë qelizore dhe të jemi sa më aktiv. Jo vetëm susam në formën e tij të bardhë, por në pikat e dyqaneve të Ranxit ne kemi edhe tahin me kakao. Atëherë përveç faktit që është i pasur me magnez, për shëndetin mashkullor, për testosteronin kryesisht, ai është miku më i mirë sepse përmban një sasi goxha të konsiderueshme të zinkut. Dhe zinku është pikërisht ai elementi që ndihmon në nivelet e testosteronit. Te meshkujt kjo është shumë e rëndësishme. Detyrimisht kanë një përdorim goxha interesant. Unë do ta sugjeroja në fakt jo më tepër se një lugë kafe, që është përafërsisht 15 gram, dhe 15 gram për këtij produkti mund të përafrohen deri diku tek 80 kalori. Kështu që është dhe një produkt i cili nuk ofron dhe shumë kalori të larta. Me kombinimin e biskotat e orizit do ishte ideal, sepse ne marrim gjithashtu dhe një burim karbohidrati që janë biskotat e orizit dhe karbohidrat kompleks, duke qenë se karbohidratet ne i ndajmë dhe karbohidrate të thjeshta, por dhe karbohidrate komplekse, dhe kombinimi i tillë ne na jep një kompletim të vlerave ushqyese duke na mbajtur të ngopur edhe për më gjatë, sepse fokusi jonë është dhe konsumimi mes vakteve duke na ndihmuar që të jemi sa më energjik gjatë ditës, mos të kemi ato kputjet, lodhjet tona, por njëkohësisht të marrim dhe vlera ushqyese. Një tjetër kombinim që unë do ta preferoja të shkonte me këto produkte do ishte dhe shtesa e mjaltit. Dhe mjalti si një produkt është i ëmbël, ka sheqer, por ne nuk duhet të friksohemi nga sheqeri, sepse të gjitha produktet janë për ne, për t'i konsumuar, dhe do ishte ideale që një kombinim me tahini, biskot orizi dhe mjalt do na kompletonte edhe me karbohidratet, edhe me profilin yndyror që tahini përmban, ato mineralet e rëndësishme, por dhe enzimat për tretjen tonë dhe digjesionin. Unë kam përzgjedhur dhe produkte të tjera, si karçofi. Atëherë, karçofi është mbreti i mesdheut, e quajtur ndryshe, dhe pikërisht ai na ndihmon shumë me prodhimin e lëngjeve biliare. Nuk është e nevojshme konsumimi i sasive të larta të karçofit, prandaj dhe paketimet vijnë të tilla të përshtatshme për formatin familjar, duke konsumuar vetëm 4-5 gjethe për këtij karçofi në një tost, në një supë, në një risotto apo në alternativa të tjera të cilat varen prej zgjedhjeve tuaja. Ne mund të ta ndihmojmë shumë mëlçin ton. Duhet të kemi parasysh, janë sezon festash, është sezon ku kaloritë nuk numërohen, është sezon ku panetonia është e përhershme në tavolinat tona dhe detyrimisht mëlçia është e ngarkuar duke qenë se është një organ detoksifikues dhe është funksioni kryesor pikërisht aty ku neve kryejmë tretjen e produkteve tona duke stimuluar dhe prodhimin e lëngjeve biliare që janë ato enzimat përkatëse për zbërthimin e ushqimit. Dhe me qenë se flasim për zbërthim ushqimi, për tretje dhe për nxitjet e metabolizmit, unë kam përzgjedhur përsëri edhe një produkt goxha interesant, të veçantë, nuk para kemi folur për këtë, por është gochujang. Nuk është një produkt i traditës tonë, është një produkt aziatik dhe veçantia e gochujangut është fermentimi.
Nëse ne konsumojmë gjithmonë produkte të rënda kalorike, me yndyrna të hidrogenizuara, me sasi yndyrore të larta që na e vështirësojnë tretjen, me sheqer shumë të lartë, atëherë aty situata në stomakun tonë dhe në zorën tonë të trashë destabilizohet dhe çfarë na duhet në këtë periudhë, pikërisht tretja. Dhe goxuxhanku është goxha divers sepse mund të përdoret qoftë në supë, qoftë në skuqjen e filetove të ndryshme, mund të përdoret si marinim, mund të përdoret në tost i shpërndar, mund të bëjmë çdo lloj gatimi që ne mendojmë, madje edhe në krepa të kripura, mjafton të jemi kreativ dhe atë mund ta përdorim mjaft lehtë, por dhe shija është goxha e rëndësishme. Duhet të kemi parasysh dhe një gjë shumë të rëndësishme, kur duam të mbajmë një balancë të mirë dhe një raport ndërmjet kalorive, ndërmjet shijes edhe ndërmjet shëndetit, atëherë ne nuk duhet të bëjmë kompromis me asnjërin prej këto për të gjejmë një të mesme të artë që në dyqanet e Neranxit ajo vjen patjetër në produkte të tilla edhe si goxuxhanku, duke ofruar atë thellësinë dhe atë shijen intensive të specit të fermentuar, i cili na ndihmon për ta kombinuar me produkte të ndryshme. Dhe flasim gjithmonë për kalori, flasim gjithmonë për produkte të rënda. Unë kam përzgjedhur dhe një produkt tjetër, ndryshe nga çfarë ne tashmë kemi në tryezat tona, dhe janë pikërisht spagetit shiratake. Ato janë një produkt inteligjent, një produkt i cili ofron vetëm 10 kalori për 100 gram. Dhe nëse lexojmë etiketën nga pas, ne marrim një informacion goxha të detajuar se çfarë këto produkte përmbajnë. Dhe një paketim i tillë me peshë 200 gram përmban vetëm 20 kalori. Çfarë është pothuajse e papërfillshme dhe na ndihmon shumë për të ngopur stomakun ton dhe për të vijuar ditën ton në mënyrë sa më normale. Dhe konsumimi i saj është një lloj si një spageti që mund ta gatuash edhe në kuzhë shtëpiake me salca të ndryshme, me erëza të ndryshme, me marinime të ndryshme, mjafton të jeni kreativ. Dhe kjo do ndihmojë shumë në stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak, sepse është goxha e rëndësishme të kemi një raport të mirë ndërmjet insulinës, që është hormoni i përgjegjës për uljen e niveleve të sheqerit në gjak, dhe përveç kësaj një raport të mirë të çlirimit të dopaminës. Unë kam përzgjedhur edhe rice noodles, janë pikërisht ato produkte inteligjente që unë shpesh herë flas dhe shpesh herë i rekomandoj të gjithë për t'i konsumuar. Rice noodles absolutisht nuk përmban asnjë përpunim tjetër industrial përveç se orizi i përzier, i bërë në formë paste edhe më pas i kaluar në forma që të marrë formën e tillë, një lloj si noodlesat aziatik, por njëkohësisht ne marrim ato karbohidratet komplekse që orizi na ofron, na ndihmon për të ruajtur nivelet e energjisë tonë konstante, na ndihmon në energjinë qelizore, ndihmon shumë edhe në humorin ton, sepse orizi ka një veçanti i cili absorbohet shpejt dhe na jep atë energjinë që ne na duhet për të kryer aktivitetet tona ditore. Meqense jemi duke folur për karbohidrate dhe hera herës disa njerëz privohen nga mundësia e konsumimit të karbohidrateve që zakonisht është buka, për hir të faktit sepse buka përmban atë proteinën e quajtur gluten dhe ne kemi persona intolerant ndaj glutenit, por edhe ata të cilët vuajnë nga celiakia, e cila është edhe një sëmundje autoimune. Kompania Neranxi gjithmonë në të gjitha pikat e dyqaneve të saj sjell dhe alternativa të ndryshme të bukëve gluten free. Është një sektor i tërë me gluten free i produkteve të Dr. Sharit, por unë kam përzgjedhur një bukë të tillë, e cila është mjaft e përdorshme edhe në traditën tonë dhe në atë zakonin tonë të përditshme, sepse ne si popull shqiptar kemi goxha të nevojshme konsumimin e bukës. Dhe pse ti privojmë konsumimin e bukës individëve të tillë, duke mos i privuar ata nga kënaqësia e këtyre festave. Dhe për ta kombinuar një bukë, sepse patjetër detyrimisht duhet të gjejmë alternativa të ndryshme të konsumimit të saj, unë kam përzgjedhur armonin e tartufit. Gjithmonë sa herë marrim dhe zgjedhim produkte të tilla, të cilat na ndihmojnë dhe na lehtësojnë regjimin tonë ushqimor, tartufi është një nga ato aleatët kryesor. Ka një shije umami goxha të thellë, ka një sasi kalorish goxha të moderuara, 153 kalori për vetëm 100 gram, por detyrimisht ne nuk mund të konsumojmë 100 gram me një herë nga kjo pas, dhe mund të konsumojmë një sasi 20 deri 25 gram për të realizuar ato recetat tona ushqimore, duke e bërë regjimin më të lehtë. Dhe armonia di tartufi, kombinuar ndoshta edhe me krem djathtë, kombinuar edhe me pana, kombinuar edhe me thjesht një burim yndyror të shëndetshëm, apo me një burim proteinik
shtazor, siç është edhe qumshi ose edhe djathi, ne na ndihmon që të largohemi pak atij normalitetit ton ditor dhe të shkojmë drejt disa shijeve paksa më të veçanta, duke na e bërë regjimin ton më të lehtë. Dhe meqense flasim për shije umami, për shije të veçanta, ne në pikat e dyqaneve të Neranxit kemi dhe tonka beans. Tonkat janë një produkt që unë kam goxha afër zemrës. Janë një produkt i cili në formën drusore, një lloj si arra muskat që është një erëz, përdoret për të dhënë një shije aromatike. Hera herës, kur ne duam të bëjmë edhe smoothie, edhe kemi atë dëshirën për të ngrënë shëndetshëm, që detyrimisht duhet të jetë një kulturë për të gjithë, tonka beans ofron një shije shumë të thellë të vaniljes, një shije karameli, por njëkohësisht edhe një shije çokolate, duke na dhënë një bombë me shije në të gjithë shqisat tona, për të na bërë ato smoothie tona apo ato ëmbëlsirat tona të dalin paksa më në pa, edhe ne të jemi më të lumtur me atë çfarë ne konsumojmë. Dhe një produkt tjetër inteligjent, sidomos në këtë periudhë festive që na ndihmon me tretin ton, na ndihmon me digjesionin, na ndihmon me stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak, na ndihmon me situatën në mikrobiotën tonë intestinale, na ndihmon me mënyrën se si ne zgjedhim apo se si ne ndihemi përgjatë gjithë ditës tonë, është pikërisht dhe çaji jeshil. Ne e shmangim hera herës, ndonjëherë shija nuk na pëlqen, ndonjëherë vjen paksa më e fortë, por harrojmë se mundet edhe të gabojmë me sasinë e përdorimit të tij. Nuk jemi eksperta të gjithë të përdorimit dhe të gramaturave të çajrave, por paketimet të tilla inteligjente në formën e tetrapakut ju vijnë goxha në ndihmë për të marrë sasinë e duhur të çajit jeshil, sepse në një paketim të vetëm të tillë kemi një gramaturë të caktuar të çajit jeshil dhe të asaj L-teaninës, që është një aminoacid përgjegjës për mënyrën se si ne funksionojmë në mënyrë kognitive. Çaji jeshil ndihmon duke pasur dhe pak kafein, por nga ana tjetër edhe L-teanina që na qetëson sistemin tonë nervor, por dhe e pasur me një element i cili është epigalokatekin gallata, ai elementi më i famshëm dhe më famoz në çajin jeshil, ai na ndihmon në stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak, suporton shumë mirë të nxitjen e metabolizmit ton, duke vepruar në harmoni me të gjitha enzimat, me të gjitha acidet që stomaku jon sekreton gjatë momentit të konsumimit të ushqimeve, por nga ana tjetër ndihmon shumë dhe me stabilizimin e niveleve të kolesterolit. Ne kemi kolesterolin e mirë, kemi dhe kolesterolin e keq, dhe çaji jeshil ndihmon shumë në uljen e kolesterolit të keq, duke ndihmuar edhe të gjitha ata individët të cilët kanë problematika me këtë situatë. Por jo vetëm kaq, ndihmon shumë edhe në shëndetin e lëkurës, sepse është një hidratues perfekt. Ne zakonisht e kemi hidratimin më të rëndësishëm gjatë stinës së verës, sepse djersisi më tepër, por gjithmonë e shmangim hidratimin gjatë stinës së dimrit. Dhe po aq i rëndësishëm dhe si në verë, hidratimi është një element i kyçe kryesor në shëndetin tonë të përditshëm. Kemi një faktor goxha të rëndësishëm që është mosha metabolike dhe mosha reale. Hera herës ne mund të jemi 30 vjeç, por mosha jo metabolike e vërtet mund të jetë 50 vjeç. Kështu që produkte si kaperi janë një nga ato kryesorët që na ndihmon në balancimin dhe në risjelljen e moshës tonë metabolike drejt asaj reale. Kaperi është një produkt i vogël, është një farë e vogël e tillë, shumë e lezetshme, por dhe shumë diverse në përdorimet ushqimore. Nëse jeni një shef i mirë, ju xha e dini se si ai përdoret, por për të gjithë ju që tashmë jeni duke i njohur kaperin për herë të parë, kompania Neranxi atë e sjell në të gjitha pikat e dyqaneve të saj në formën e tillë me aceto, por dhe në formën e kriposur, ku paraprakisht ajo duhet shplarë dhe duhet lënë paksa në ujë të rrjedhshëm në mënyrë që kripa të largohet. Kaperi ka një shije të veçantë, ka një shije umami dhe ndihmon tepër shumë në përdorimin e salcave. Nëse ne jemi të mërzitur nga përditshmëria e ushqimeve tona, kaperi na ndihmon duke dhënë një shije paksa më të veçantë, por duke ofruar dhe një element që është quercetina. Quercetina, një element dhe një antioksidant, një nga më të fuqishëm në fakt i njohur në të gjithë botën, njihet për përmbajtjen e lartë dhe tek fara e zezë. Dhe nëse flasim për farën e zezë, ne themi që ajo shëron çdo sëmundje përveç vdekjes. Dhe një element i tillë, një frut i vogël i tillë si kaperi, i përmbajtur dhe i cili përmban sasi të larta të quercetinës, na ndihmon shumë në detoksifikimin e mëlçisë tonë. Duke i dhënë këtë mundësi mëlçisë tonë, ne ndihmojmë shumë stresin oksidativ, ndihmojmë rigenerimin qelizor, ndihmojmë plakin qelizore.
dhe duke bërë një proces të tillë, atëherë ne jemi më vital nga fytyra, ndjemi më mirë nga tretja, sepse tretja është një element kyç në mënyrën se si ne ndjemi, kemi nivele më të qëndrueshme të energjisë, por njëkohësisht marrim edhe të faktorin e shijes, i cili asnjëherë nuk duhet të mungojë në tryezat tona. Kështu që floriri është i vogël, por vlerën e ka të madhe dhe kapiri është pikërisht ai produkt që nuk duhet të mungojë asnjëherë në kuzhinën tuaj. Meqense flasim po prap për shije, flasim për diversitet, flasim për ngjyra të ndryshme dhe ndonjëherë ngjyrat ne nuk i gjejmë në të gjitha stinët, paketime të tilla në formën e konservave të mistrit janë pikërisht ai produkt i cili ne na ndihmon për të marrë ato vlera ushqyese që ndonjëherë nuk gjenden në të njëjtën stin ku jemi. Ne jemi në një stin ku temperaturat janë të ulta dhe mistri, si një produkt jashtë kësaj stine, është i vështirë për të gjetur në formën e tij natyrale. Por kjo nuk do të thotë absolutisht që paketimet të tilla nuk janë mjaft të rëndësishme dhe nuk janë mjaft të shëndetshme. Ndonjëherë paketimet e konservave mund të jenë edhe më të shëndetshme se sa mistri në formën e tij natyrale. Mistri është një produkt i pasur me fibra dhe fibrat janë ato element të cilat ushqejnë bakteret e mira të zorrës së trash. Gjithashtu ndihmojnë shumë në komunikimin ndërmjet neuroneve tona. Duke pasur një komunikim të mirë ndërmjet neuroneve tona, atëherë sistemi jon nervor do jetë më i qetë, ne do jemi më të aftë për të menduar, do jemi më të relaksuar, nuk do kemi sasi shumë të larta të kortizolit, duke ndikuar mjaft mirë dhe në sheqerin e gjak dhe në raportin e insulinës, kortizoli detyrimisht do jetë më i ulët, duke mos na krijuar dhe inflamacion në trup. Kështu që një paketim i konservave të tilla do ishte mjaft interesant edhe për të përdorur në receta të ndryshme, sidomos gjatë kësaj periudhe festive. Por duhet të kemi një element në mendje gjithmonë, konsumimi i mistrit duhet të jetë patjetër në mënyrë të moderuar, duke qenë se përmban fibra gjysmë të tretshme, por edhe të tretshme. Hera herës ose konsumimi i më tepër sasie se sa duhet, më tepër se 50 deri në 100 gram, mund të na krijojë edhe diskomfort në tretjen tonë, për shkak se këto fibrat nuk janë të tretshme dhe stomaku mund ta ketë paksa të vështirë për t'i tretur. Unë mund ta sugjeroja mistrin në një recetë siç mund të jetë sallata ruse. Ajo do ishte perfekte për të shtuar sasinë e fibrave, për të shtuar ato ngjyrat dhe në vend të përdorimit të vetëm majonezit në këtë sallatë ruse për ta bërë dhe paksa më të shëndetshme, mund të shtojmë një pjesë ose gjysmën e sasisë kos, gjysmën e sasisë majonez, por mund të shtojmë edhe kapirin që ne përmendëm më përpara për ta kompletuar këtë sallatë nga një bombë kalorike dhe për ta bërë në një bombë me vlera ushqyese. Tjetër produkte të cilat mund të shërbejnë si një snack, është e rëndësishme që ne gjatë regjimit tonë ushqimor, gjatë ditës tonë, gjatë çdo faze të jetës tonë, të kemi gjithmonë një snack në mendje për ta konsumuar në mënyrë të tillë që mos të na bien ato nivelet energjisë, të jemi më të qëndrueshëm gjatë ditës dhe gjithashtu të kryejmë ato funksionet tona ditore. Dhe janë pikërisht japrakët. Japraku është një ushqim i jonit tradicional që bëhet me gjethe rrushi dhe në brendësinë e saj ka një përzierje të orizit me erëza të ndryshme, ndonjëherë edhe me mish. Ne në kompaninë e Ranzi japrakun e kemi të sjellë në një version të tillë të paketuar ku është shërbyer edhe me lëngun e limonit. Ne marrim vitaminën C nga limoni që është një antioksidant më kryesor, më të fuqishëm dhe më të rëndësishëm për metabolizmin ton, për funksionin ton ditor, duke na garantuar që funksionet tona hormonale të kryen sa më mirë, por njëkohësisht marrim edhe atë kënaqësinë e konsumimit të një produkti mes vakteve që mundet të na mbajë më të përgatitur dhe më të zgjuar gjatë ditës. Dhe për ta përmbyllur, ne kemi nevojë edhe për proteina gjatë regjimit tonë ditor. Ky sezon deri në fillim të natës së vitit të ri, ku aty do konsumojmë sasi të larta proteinave, ku është gjeli detit apo produkte të ndryshme me origjinë shtazore që ne japin këto proteinat e rëndësishme, deri në fundin e kësaj date ne konsumojmë tepër sasi të larta sheqeri. Dhe kështu që duhet ta balancojmë këtë situatë dhe prandaj kam përzgjedhur të flasim për gelatinën. Një produkt i cili nënvlerësohet, një produkt i cili shihet vetëm në përdorim profesional nga pastiqerë të ndryshëm,
por që shumë i mirë edhe për të përdorur në kushte shtëpiake. Pra të gjitha mamat, të gjitha mvisat, të gjithë baballarat duhet të konsumojmë një produkt proteinik shtazor i cili na plotëson me të gjithë aminoacidet esenciale që metabolizmi ynë ka nevojë të funksionojë, sepse proteinat janë pikërisht pararendësit e hormoneve tona dhe pa ato ne nuk mund të prodhojmë hormonet e lumturisë, nuk mund të prodhojmë hormonet e mërzisë, stresit e kështu me radhë. Dhe këto duhet të jenë në harmoni me njëra tjetrën dhe prandaj është e rëndësishme të konsumojmë produkte proteinike shtazore. Gelatina në formën e tillë të pluhurit është një nga ato produktet që është dhe mjaft i thjeshtë në përdorim, mjafton ta trazojmë me ujë të ngrohtë, ta vendosim në një tepsi të caktuar, ta ndajmë në kuba të ndryshëm dhe aq lehtë, aq thjesht, çdo mëngjes apo çdo ditë tonën, mund të ta shkrim përsëri në një gotë me ujë dhe nëse nuk e pëlqen shihen, mund ta kombinojmë edhe me një produkt të ëmbël siç është mjalti. Në këtë mënyrë marrim edhe ëmbëlsinë dhe enzimat nga mjalti, por dhe proteinat nga gelatina. Nena Neranzi ju urojmë një fundvit sa më festiv me njerëzit afër zemrës tuaj, me ata që ju duan dhe me ata që ju doni. Ju bëjmë me dije që të keni kujdes gjithmonë produktet që konsumoni, zgjidhni produkte cilësore, zgjidhni produkte Neranzi. Mirupafshim dhe ju urojmë festa të mbara.